këtë Allah që po thotë është i vetmi, po fillon Allahu Azza wa Jall me na tregua disa çështje lidhe me të. Po thotë Allahu Samad. Allahu është i ploti. Po përkthej kështu, nga se dietarët kanë dhënë disa mendime lidhe se çfarë është kuptimi i Samad. Kanë dhënë më shumë se 10 mendime. Unë do t'i ceku vetëm në 4-5 mendime me tregu se çysh se kanë komentuar e se cilë e ka komentuar nga një pjesë se cila e plëcon njëra tjetër, nuk jenë kundër thënëse. Ka thënë është Samed, aji cilë është zëtni me plët kuptimin e fjales. E një ju zëtri, absolut, bëtë në qëpëse ka diturija, diturija ati është absolute. Ka fuqi, fuqia ati është absolute. Ka urci, urcia ati është absolute. Ka pasuri, e pasuria ati është absolute. Thjesht, ka zëtësi të plot që nuk i takon askujt përveç tina. Disat kanë thonë se As-Samed është që krejt tjert kanë nevoj për të dhe nevojat e ti e tyre ja drejtojnë për zgjede vetëm ati. Qoftaj njëri, qoftaj kafsh, qoftaj jo peshk në deti, qoftaj dhe më thonë në shpend duke fluturuar, qofta e gjin, qofta e melace, gjithë për halët e tyre, për dertët e tyre, për nevojët e tyre, vetëm një adrese kanë nga se aty e din që zhjelën problemet. Aja është As-Samed, është Allahu i ploti, i fuqishmi, i pasuri, i cilët gjithve, ja u zhjelën halët dhe ju përgjigjet nevojët e tyre, dhe asë gjë nuk e pengon, nuk e dopson, apo nuk e angazhon duke ja u zgjedhur njëra tjetrit, edhe për qofë se i kanë kërkesat njëjtën kohë. Kanë thënë se, mendimi i tretë, As-Samed është ai i cili nuk ka brendësi, thjesht nuk ka nevoj me ngrën edhe me pi. Është i plot, është i pasur, është i pavarur, që nuk ka nevoj se një njeri më ushqysë nga se a ishtë krijuës. E më fundet e marën vesh se pse kanë komentu kështot. Kanë thënë njësa prej tyre, se As-Samed është aji cili nuk ka asë një të metë, qofë se me ndonë se ndë një krijes ka të metë, ka dituri, po diturija ti ka mangësi. Diturija Allah të zëgjërë është absolute, nuk ka mangësi. Qofë se me ndonë se dikush ka pasuri, pasuria ti është e kufizuar, e pasuria Allah të zëgjëllë është e përsosur absolute. E kështu më radhë, thjesht natë që posedën Allah të zëgjëllë për emra dhe cilësive të tina është absolut dhe patë meta. Mendim tjetër, që kjo ndë është i fundit, kanë thënë se el baqi vë daim, Allah të zëgjëllë është i përhershme, i cili është pa fillim, i pari pa fillim, dhe i fundit pa mbarim, e që këtë nuk e kam krijesat, nga se Allah Azza wa Jall i ka kriju, ju ka dhënë shpijet, dhe një dhe të vdesin për kundërzit Allah Azza wa Jall.